Pra kemi mbjemi në big, është fjalë një rokshe me 20 orë në mes. Kur me pra pashtjes në shkallën krasore më i madh, do të fyshojt gëja e fundit, pashtingullore e fundit. Bigger, ose bigger në anglisht amerikane, dhe the biggest në shkallën siperore më i madhi. Pra dy fyshojt pashtingullore e fundit. E një taj gjë, fat, është një rokshe me 20 orë në mes. Atër dy fyshojt tëja në fund, kur me pra pashtjes. Fatter, ose fatter, dhe the fattest, pra me shëndosh, me shëndoshi. Kemi slim, elegant, 20 orë në mes, dy fyshojt mëja e fundit kur mirë për pashtes, më elegant, më i dobet, slimme, ose slimmer, dhe the slimmest, më eleganti. Tek grupi tjetër. Tani jemi në shkrim, pra kur në rastet kur mbiemri mbaron me y, dhe për para ti gjendet një bashtinglore, atëher yja bie dhe shndërohet në i, së herë që mbi emri merë pra pashtes. Është po një të regullë që kemi parë dhe tek emrat dhe tek foljet. Busy, me qënë se mbaron me y, për para y s'ka bashtingloren së, në shkrim, me i zën, nuk do jetë bu sy er, po do shkuet bu si er. Në shqiptim, me i zën pra një bizje, ose bizjer. E një të gjë, jo bu sy est, po bu si est, the busiest, me i zëni, shkala si për ore. Li, për para ys, ka bashtinglore, lë, atere, do shkruhet er lier në shkallën krasore. Earlier, earlier. Dhe, më herët, dhe the earliest në shkallën si për ore. Pra, yja shndrohet në i. Happy, për para ys, ka prap bashtinglore, ka për, pra ndaj nuk do shkruhet happier, po happier. Pra, dy fishtohet sigurisht, përja, ishte dy fyshuar në rrasin konkret, po. Happier, ose happier, dhe the happiest, më i lumturi në shkallën si për ore. Tani, ka pam vetë mbiemrat e shkurtër, tek mbiemrat e gjatë me tre ose më shumë rokje në shkallën krasore, marrin fjallën more për para, nuk kanë më era në fund. Ndërsa në shkallën si për ore, pra marrin most për para, nuk kanë më est në fund. Ok, kemi interesting, nuk mund të themi, paka shumë jo vret dhe veshi, nuk mund të thoni interestinger ose interestingist, pra nuk ekziston një fjallit tjil. Pra do marri more për para në shkallën krasore, më interesant, more interesting, dhe në shkallën si për ore, the most interesting, beautiful, more beautiful, dhe në shkallën si për ore, the most beautiful, me bukra. Wonderful, në shkallën krasore më mrekullueshme, more wonderful, dhe në shkallën siperore, the most wonderful. Por, ka disa raste kur mbi emrat, edhe pse janë dy rokësh, nuk marin erë apo est në fund, por more ose most në fillim, me qënë se janë të parekut, atër i bje që do mësohen vetëm për mendësh. Atër, boring, themi more boring, më i mërzitshëm, dhe the most boring, më i mërzitshmi. Modern, nuk themi moderner, po themi more modern, më modern, dhe the most modern, më modernja. Si që vjetre në shkallën si për ore që gjithë mbiemrat marrin dhe për para e thamë këtë regull, pra specifikohet. Kalojmë tek mbiemrat e paregullt, me qënë si janë të paregullt, i bëgjit të mësën përmëndështë. Të parin e kemi marrë. Good i mirë, themi better, ose better, më mirë, dhe the best, më i miri. Bad i keq, themi, kini kujdes, worse, ose worse, nuk ka të në shqiptim në shkallën krasore. Kur thoni më i keq, do jetë pa të në shqiptim. Worse, ose worse, dhe në shkallën siperore, the worst, me të në fund, ose the worst, prap me të në fund, më i keqi. Dhe, mbiemri fa, larg, ka dy variante. Ose further, ose further, më larg, dhe në shkallën siperore më i largti, the furthest, ose the furthest. Por gjendet e varianti tjetër. Father, njësoj si baban në anglishtën britanike, the farther, në anglishtën amerikane, më larg, dhe the farthest, më i largti, ose the farthest, më i largti. Të dyjo të hasen, pra si further ose farther, furthest dhe farthest. Të dyjo janë të sa.